i pa kontroluar dhe i pa sigurt. Qumshi në bidona plastik shitet ku do në durës, jo vetëm në tregje, por edhe në rrugë, shpesh edhe pran kazanve të mbeturinave. Qmimi më jule dhe cilsimi si produkt e bio, bëjnë që konsumatorët ta blenjë qdo ditë. Lehtësisht mund të dalosh që bidonat plastik në shumicën e rasteve janë të deformuar nga përdorimi i shpesht. Nga në tjetër, mungesja kontroleve nga AKU e ka përkejtsuar situatën duke bërë që të shqitet që të nga trektarët që vinë nga fshatrat për rrët qytetit. Afrimi festave të fund vitit e kanë zjerë më në pa problematikon, duke qënë se ky nuk është i vetëmi produkt që trektohet pa ju në nështruar analizave për kace. Ndërkaq, AKU bënë me dje se janë intensifikuar kontrolet me qëlim garantimin e cilësis e produkteve ushqimore dhe jo vetëm për qytetarët.